Pushime në Kosovë, dikush ka me fitu pushime në Dubai, dikush ka me fitu pushime në Ulqin, e dikush ka me fitu pushime në Komaran. E kush i don pushimet? A i doni pushimet? Jo, s'jam t'ju ni, s'jam t'ju ni, a dini moj me piskat jo? Bravo! A punoni krejt që të qeni, apo jeni gra të shpijës? E di, e di, e di që punoni na për zyre, kështu na për biroja, fshini, jo, më falë zyre. Jo, po zemrën, seriozisht loja është kështu. Kush po don me marrë pjesë në lojë shpërblyse me tavolina, s'prish punë. Okej? Okej. A e bojna ka 10 veta me qu të njana prej pushimeve, okej? A e bojna? Na e kena një sponsor i cili jav mundëson pushimet jo vetëm një zonje, po komplet me familjen që ajo zonjë. A i kishi qu gratë e Kosovës, kunatat e juve ose motrat që i keni në Kosovë, apo doni më kani jo fituse? Shumë mujsa të poshtra. Seriozisht, ju doni më kani? Okej. Atëherë, katër zonja të para e kena për Dubai. Unë po vi te zonjat edhe për shohmi se ku po shkoj. Pytja ko mu kanë shumë, shumë, shumë e thjeshtë. Shumë, shumë për dasma. E bojna për dasma? Për dasma, për dasma. Okej, po shkojna pikturit, edhe është loja për Dubai. Nëse si din këta, kena me shku të secila. Okej? Okej. Përshëndetje. Ju jeni? Okej, a, se, më mirë. Ju jeni? Kush? Halime Berisha. E ka i kemaj? Po si më tha Berisha, nusja jeme ka mbiemrin Berisha, tash mo, na i njohë familjes nusës. Ndon, çka duhet me bo, është për Dubai, sa anëtar të familjes jeni? Tre. Do mi marrë të tre, apo do mi avdon shpërblimin edhe ti me zonjat që janë tavolinë me ty, për mi marrë në Dubai këto me familjet e vetë. Mos pari për vete, pari edhe për këto. Shumë e moj sa të poshtra janë të gratë e diasporës. Ah, ti, ah, shih që shma ka një zemra e në të ti, nga. Pyetja është shumë, ama mirë, nga. Me qka marohen ojat për nusni? Ojat e krishës? Ojat e shamijës. Me najlon. Me najlon, me qka? Me qik. Me shusa. Jo, me një kek, e diti ajo. Me grep. Jo, jo, oja, oja, oja. Ata ndrojna pyetjen që, okej, ja ndrojna pyetjen. Pse nusja kur t'hindi të shpis, dikun e theni gut, e dikun i ban durt me mjal ose shërbe. Menu edhe një herë, mi shku jetë amëll, po. Po, mos fol më i Se s'ko më ta do për shpërblimin. E, atë po këtë këtë shpërblimin Bedoviç për veti. E qysh dhe një apo ti? A, motret janë? Okej. Hajde. Pse thejën gota në shpis kur zhdryp nusja? Mësysh. Jo, për fat, më vjen keq, hupe. Mi duar trokitje, je shumë e mirë. Bojnë, okej, vazhdojna me, edhe për Dubai e hupe, që kjo zoj, po më thonë e që të zoj ka me vetë kështu. Qysh je? Faleminderit. Qysh je tu kalu? Mirë shumë. Sonte është dita nonave e unë e kam me nonën vetë, sepse edhe mu më ka lu një nonë. Kështu që unë e du mi shpërbly sot krejt nonat e krejt botës. E ka... Unë e Prishtinës, Emrin Meliate Petriqi. Këshyre. këshyre Milihate Bytyqi. Milihat qysh jo i Milihat. Nga Milihat. Pytjen a pe do për dasëm, a pe do për njeri, a pe do për kanagjeq, a pe do për çka pe do unë e po t'veti besën e ti. O sa kam qef po cungu bajti. Unë vetë nuk e di çka me. Po cilën pe don ti, cilën pe don ti? Ai për kanagjeq. Për kanagjeq. Me gjithë se mos u bo vetë hiç, veç është për dy fjalë. Këshyre, këshyre, ka me jetë maraka. Ja, po veç pak më mbrapë se shpejt. A i gati një boni kanagjeq të vogël Milihatit? A i gati krejt? A ja krujna kongër e kanagjeqit? A ja krujna? Hajde! Ngjitet kana me Ka pas nana moj bajrak në qika. Komshija të Milihat shqita. Se i ka tregu se drita ka. Aha, jo, jo, jo. Janë shumë rregull, duhet të E, okej, po ka. Okej, qyre sa mirë ja kom bo pytjen edhe ka desh për karakter. Pse kajnë nuse kur shkojshin të buri këtyne here edhe pse i kina qu nderi në 7 shpi? Ju përshëndet, Ju përshëndet, po pse? Përshëndet se janë mërzi kur janë ndonë prej familjes, prej rrethit familjar. Janë mërzit po, u përshëndet po, po, pse? Në 7. Sigurisht, përpara ka qenë familjar këta për ta gjetë rrethin. Se ta për shembull, në qytet nuk mund të shkosh në familje se ti ke lujt atë. Atë për fshata ka shku se Jo, edhe në qytet, po kom desh në shku 7 familje. 7 Për që kom dëgju në herë, që më bile, me kom drejt. A e them se, o, po më dhime që e hundi Dubai, me shku, më trashigu që ajo familje deri në 7 brez. Që kjo kanë? Seriozisht? E, vazhdojna me pyetjen tjetër ma vonë, e, a është gati këngëtarja ma e mirë, një duar trokitje për zonja tona, lojsh për blyse. E kësi lojsh për blyse ban vetëm Arta Event, kështu që ti këshyrni se kush ka më na shku në Dubai, e kush ka më na shku në Magoret Lipjanit, e kush ka me shku në Ulqin, dine që keni me shku, nëse është një zonë fituse, ka me shku ka donë me marrë. Se na shtë së më keni kuptu, që ajo tavolin, i thonë janë 5 persona, 5 familje që asaj tavoline mujnë me arë me juve. E keni ultra all inclusive. Okej, kështu që është këngëtarja gati, sepse kë ka të bo foto, vëllë ngoni çka pjo thonë. A ka bre event ma të mirë, kur vjen një këngëtare që ta knaq zemrën? Unë e kur e kom pa ma herët, thësha është një kukëll, u habitsha. A besoni? E ajo është Lori më re, jo që si kukëll, që në bash si, e, ma shumë, një duar të ke ma të madhe. A pjo duket si kësër kuqe? Lori qysh? Po ku mos t'jem mirë sot? Jam shumë mirë. Së pari dua t'i falenderoj të gjitha këto bukuroshet që kanë gjetur kohë të vinë sot të festojnë ditën e nënave së bashku me ne. Një duartrokitje për të gjitha ju që po dukeni si zemra. Edhe për këtë shokun tim të dashur Kushtrimin që e dogji kanagjegjen pak më përpara. A të kësha i mirë për kanagjeq? Vallaj, unë s'mos kam nevojë më për këngëtar Edhe me kështu zvendësus në për kanagjegje. E, një duar trokitje ma të madhe për Lorin! Faleminderit shumë për Kurti! Faleminderit edhe unë Kushtrimin. Edhe një duartrokitje për Kushtrimin. Zemër neve dum të të kemi gjithë natën këtu të na marrësh kështu me humorin tënd të holl në hava. A je dakord apo jo? Edhe më vonë. Okej, së pari unë dua të bëj një përshëndetje dhe një falënderim për organizatoren tonë të mrekullueshme Artën, edhe një duartrokitje do ju kisha lutur, që ka bërë të mundur. organizim të shkëlqyer në këtë ambient kaq të bukur, kaq madhështor, që me të vërtetë ndihesh artist kur këndon te kjo skenë. Një përshëndetje edhe për të gjithë kolegët yjet ma të mirët që i kemi sot, special vetëm për ju nga Kosova. Blero, Bujari, Mimi, Maestro Jon, Mërgimi dhe DJ. Riko. O sa e paske të vështirë emrin o Riko. Edhe tupanxhin mikun tim Rinasin që do e djegi atmosferën. Pra kalofshi bukur sot një disponim dhe argëtim sa më të mirë. Urime dita e nënave, urime dhe mamas time kjo ditë. I paçim me jetë të gjatë me shëndet nanat tona ma të mirat se pa ato. Përveç se na kanë sjellë në jetë pa ato s'ka mu më vjen keq për për nënat që nuk janë në jetë, për ato që s'i kanë nënat sot. Edhe sinqerisht nëna është mbështetja më e madhe, sidomos për vajzat. Kështu që një duartrokitje për gjitha nënat e botës.